Tutinat e velvetit të karamelit, një koleksion fringo i ri. Sapo ka dalë edhe në Stamboll, por tashmë është në dyqanin tonë. Këto janë velvet, fillojnë nga masa 01, por 01 i këtyre është 50-56, që përkon me 03-shin e tutinave normale, pra nuk janë të vogla. Kemi shumë dizajne, për shembull kjo me kështjellën ka të bardhën si pana, ka këtë pinkun që kisha unë në dorë dhe ngjyrën bezh. Dhe kjo është një koleksion që është specifik gocash, këto të treja. Kemi këtë që është unisex me balon me hapje në pjesën anësore, kemi prap me balon në ngjyrën bezh dhe më pas një koleksion që unë mendoj që edhe ky është unisex, kjo bezha dhe grija, dhe vetëm kjo është specifik për çuna, sepse i ka ret ngjyrë blu. Këto janë 14.000 lek secila tutin dhe nëse ju bleni dy cop, normalisht që është dërgesa falas. Materiali është i pakrahasueshëm me asnjë gjë tjetër, cilësia maksimale dhe masa keni është një shtresh, më fal, 01, një shtresh, 36 dhe 69, shkojnë deri në 68-74 cm. Fantastike dhe me super çmim. Faleminderit!